Fea sa vide că în Anglie. Në Angli kam 5 vite, po unë jam larguar nga Shqipëria për para 7 vitesh, kam ikur fillimisht në Vjenë, ku kam filluar studimet. Pastaj, gjatë rrugëtimit kam kuptuar që dega nuk ishte pikërisht ajo që doja, shkencë nutricionizmi, dhe aktualisht jam diplomuar në Londër dhe punoj si dietologe. Kështu që... Si dietologe, nutricioniste? Jo, nutricioniste, dietologe, pra unë punoj në një nga spitalet e Londrës, kanë pak diferencë me njëra tjetër, nutricionistët zakonisht fokusohen tek pjesa e të kujdesurit pas pacientëve që janë zakonisht pa komplikacione shëndetësore, ndërsa dietologët përfshin të gjithë pjesën e patologjive, edhe unë jam fokusuar, mund të fokusohesh në shumë fusha, por unë jam fokusuar në fushën e kujdesit primar dhe akut që janë vitalet. Ti i takon ati brezi që është larguar në mënyrë normale, jo si pjesa më e madhe që kanë ikur në kushtet vështira, edhe rrugëtimin tënd e ke pasur relativisht të lehtë, domethënë natyrisht të lehtë s'ka asgjë në këtë botë, po e ke pasur relativisht normal. Ishte i vështirë largimi nga Shqipëria drejt Vjenës dhe Londrës më pas? Ka qenë i vështirë, por ka qenë vërtet shumë i vyer dhe vërtet që ja ka vlejtur, po e si që thatë edhe ju, nuk kam pasur shumë vështirësi nga ato që thanë pjesëtarët e tjerë të panelit, por ka qenë e vështirë largimi nga familja, largimi nga Shqipëria, nga vendi që jam rritur edhe kisha jetuar deri 18 vjeç, por ja ka vlejtur vërtet shumë. Tani ti punon në Londër, cila është diferenca që vëre nga puna aty në raport me atë që gjen Shqipëri sa herë vjen? Çfarë të bën për shtypjet e Shqipëria? Që duhet riparuar, që duhet rregulluar, jo pjesën tjetër. Diçka që unë vlerësoj dhe e shoh pak të vështirë ta gjenë në Shqipëri është vlerësimi i meritokracisë. Në Londër, mendoj se në qofë se ti vërtet ke dëshirë, forcën për të punuar dhe për ndjekur ëndrat e tua, ke shumë dyrë që të hapen. Mua më janë ofruar shumë mundësi, duke qenë student internacionale, nuk është e thjesht për mua të jem këtu, është më e thjesht për ata që të punësojnë një person që është anglez apo europian. Sjedhin personin që është më i duhur për punën, edhe këtë gjë e shoh pak të vështirë në Shqipëri. Po. Pavarësisht se vërtet kam një lidhje shumë të afërt me Shqipërinë dhe e vlerësoj dhe e dua shumë. Vjen shpesh në Shqipëri? Vi shumë shpesh. Vi gati çdo 2 muaj, po mund të them ka pasur raste që kam marrë edhe çdo muaj. E po tash bileta nga Londra është bërë më lirë sesa të marrësh taksi nga Tirana, për në rri nga Rrina si për Tiranë, të bie më kollaj të vish nga Londra me ndonjë nga këto low costet. Se sa të marrësh taksin nga Rrina si në Tiranë. Kjo që mundësia e komunikimit, problemi kryesor ka Giuliano, që duhet bëjë tre ndalesa për të ardhur nga Portugalia, po Londra është në rregull. Giuliano, pse shkonim në Londër ju më mirë, se Lisbon, Londër duhet ketë dhe vini nga Londra, e keni më kollaj. Shpia me qëra këtu e për të blerë, se kanë ardhë gjithë anglezët të bejnë shpia këtu, se duen djelën tonë, unë shkoj e djelën. E anglezët vinë për djelën Portugali, e di, vinë për djelën dhe për çmimet lira. Në fakt, Kleak, se këtë pyetje kisha, mungon dielli në Londër? Dielli i Shqipërisë? Atë do thot, një nga gjërat ndër shumë të tjera, familja dhe çdo gjë tjetër, më mungon ditët me diell të Shqipërisë, më mungojnë. Është pak e zymt Londra. Në fakt, dielli i Shqipërisë nuk është se shumë vende kanë, dhe vende tropikale që po thoshte Zoti Hoxha, sado nuk e kanë atë ngjyrën e diellit që ka dielli mes dhëut, kanë përshtypjen është unikal në pjesën më të madhe të botës. Klea, besoj që dhe brezi jytë në përgjithësi është përndarë shumë në përbot. Mosha jote. Është e vërtet, dhe mua për këtë gjë të them të drejtën më vjen keq. Unë që kur kam nisur si rrugëtimin tim, arsyeja kryesore që unë jam larguar nga Shqipëria ishte sepse dega ime për të bërë dietologë në profilin që unë dëshiroja, nuk ishte mundur që të studioj në Shqipëri, prandaj unë kam ndërmarrë këtë rrugëtim. Edhe, por nuk e kam parë veten asnjëherë person që ta shikoj jetën time në një kohë afatgjate jashtë Shqipërisë. Unë e kam konsideruar këtë kohë si një periudhë për të investuar në njohurit, eksperiencën edhe veten time për të rritur profesionalisht. Edhe e shikoj që pse jo në një të ardhme jo të largët, ndoshta të kthehem në Shqipëri dhe të vazhdoj rrugëtimin që kam nisur këtu. Edhe të njëjtën gjë do dëshiroja vërtet shumë për personat të tjerë që janë në të njëjtën situacion, që pse jo të kthehemi dhe kontribuojmë edhe ato disa gjëra të vogla që nuk na pëlqejnë shumë nga Shqipëria, ndoshta të ndihmojmë. Kjo është pyetja pak që doja të bëja, unë e kisha për ty, por mund të flasësh edhe për brezin tënd.
E mendon realisht kthimin në Shqipëri apo mendon të integrohesh më shumë në Londër? E vërtet që e mendoj, është diçka që e mendoj çdo ditë, ka dyshimet dhe vështirësitë e veta. Arsyeja kryesore është vështirësia për gjetur një punë të profilit që unë bëj këtu. Si që thash, punoj në spital, shikojmë pacient, kur njerëzit dëgjojnë dietologë thonë, a për të humbur pesh, po shumë e tepër se kaq, është ushqyerje po patjetër për të humbur pesh, po edhe për shtuar pesh, për të përgatitur për komplikacione apo operacione, ne ushqejmë njerëz me tuba ose në mënyra venoze, domethënë është shumë e gjerësifush. Kështu që do më mungonte shumë nëse do kthehesha në Shqipëri dhe nuk do bëja këtë gjë, prandaj nëse do më jepet mundësia të gjej diçka të përafërt, ndoshta të punoj si dietologe në një nga spitalet e Shqipërisë, pse jo do ta konsideroja. Unë këdo që takoj në Shqipëri, më thotë jam në dietë, ushqehem me dietë, më sa duket problemet që kemi me ushqimin kanë filluar tjetër se përpara nuk pyesnim shumë, vinim nga uria e komunizmit, kështu që tani po mundohemi të balancojmë atë kundër valën e ushqimit madh mbas viteve të para. Klea, të falenderoj shumë, po kam dhe një pyetje të fundit para se ta mbyll. Çfarë do t'i thoshe një moshatari tënd që ose moshatarëve tu që përpiqen vazhdojnë të tentojnë të largohen nga Shqipëria? Është i thjeshtë apo i vështirë emigracioni? Nuk është, nuk do të thoja, nuk e vendos dot një definim të tillë i thjeshtë apo i vështirë. Çdo njeri përballet me sfidat edhe komplikacionet e veta, por nëse vërtet duan të bëjnë diçka, të arrijnë diçka, kanë dëshirën, mendoj se çdo gjë është e mundur. Unë kam hasur shumë, kam hasur probleme të vogla gjatë rrugëtimit tim, por kam arritur t'i kaloj, edhe pse jo, nëse mendojnë se një ardhmë më e mirë apo mund të bëjnë më të suksesshëm, mund të arrijnë diçka më shumë jashtë Shqipërisë, do t'i inkurajoja të gjithë që të ndiqni këtë rrugë, edhe pse jo, më pas kthehemi në Shqipëri për të sjellë më shumë diell.